Pas disa ditve, pushim, kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta është rikthyer sërish te akuzat për drejtuesin e prokurorisë posaçme Altin Dumani. Duke i cilësuar skandaloze deklaratat e tij, Meta tha se as ministrat e kohës së diktaturës nuk do të guxonin të bënin një deklaratë të tillë. Është atje jo për shkak të integritetit, së është atje jo për shkak të vendosmërisë për të luftuar korrupsionin dhe në nivellet më të larta, por është aty për të shërbyer rama formës. Kështu që nuk ka deklaratë në botë dhe fuqi në botë që e shplam deklaratën skandaloze të Dumanit që kanë dëgjuar gjithë shqiptarët. Edhe Feçor Sheu po e them, nuk do ta bënte deklaratë të tillë në kohën e Enver Hoxhës. Presidenti i Partisë së Lirisë përsëriti edhe një herë programin e forcës që ai drejton për mbështetjen e bujqësisë dhe blegtorisë me subvencione direkte që ndihmojnë realisht fermerët. Nga 3-1 që sot, 3 për administratën e 1 për fermerin, do të përmbyset në 3 për fermerin dhe 1 për administratën. Dhe njëkohësisht, buxheti do të jetë më shumë se dy fishi që në vitin e parë të qeverisjes dhe me një rritje progresive. Këto deklarata kreu i Partisë së Lirisë i bëri gjatë prezantimit të zëdhënëse së re të kësaj force politike.